ne e matë shardë se që kjo s'kam përjetu kurë vlaqko. Ekstrem, në ekstrem ke ne e qartë. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. Another one bites the dust. Lord baba. Hard comes. Trying to keep golfing. Checking a camera and a golf it. You know that I might come here. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them. Jena në ullë me pi espres edhe për herë parë jëmë të jetë aku kidin. Ajtinin, edhe gafin e të sinini. Gafin, adhe në ashtë të sinini gafin. Mënë e një subscribe. Edhe po, u knoqëm. Prejtë se kom përzi alamër në unën. Veç pak, a përshet që duna me në telefonin se duna me përzi kafin. Shumë qarë më loj. Kukë që shumë të i bazë. Edhe zhurë ma edhe shpejci. Nese, ademi në BMW të MV zhurë, më në ka shpejci në se ka. Nissan si e hypë ti se të kalzonë shka shpejci aty. Ka vidi ka më marë për dhejnë. Adam, Alfini, qatë një sanë, a e din në kufi që shosht rruga që ka që madhe? Pa? Mu mu ka dojt që ka që kërta kërë e ka putit me një sanë. Që, një të forspit kërë i apish turbo, që të bota efekti, një qatë sanë e këmë përjetu. Pasha, zodi, që rruga, që mu ka bo? Ajo budoll, ajo budoll. Një vjetë kërë si igraj me një sanë. Kur t'i hypë në migra, pa shansë zotëm. Vetë me shëta. Ka shumë pa shkoj ka t'i janë. Si të harun vetë sa pa shkojnë shpejt. 1250. Koko? Koll. Para me në? Ja kom qenë turbinat e kamionit, ja kom qenë. E majinit. Qysh? Kamionit. Qysh, qysh dite? Ema zot, dua ta takoj edhe njëher. Se fol që në që zë. Në ka brite, në ka qite. O, o, o. O, jubit njera. Jubit njera, e. Panderit. Babadimri. Babadimri, ja, babadimri. Babadimri në verë. Jena këtu me Altinin dhe me Kidin. Përshëndetje Kidi. Përshëndetje. Si jemi? Mirë, falënderit. Ju si po hajani? Po, vështirë më. Hajse. Sa kohë bëni? Çfarë më bëni? Bëni në skatësh. Bëni në skatësh. I merë skatësh e di, di skep çam bëj mimi. Do të çata çash vetë, ai ka problem. Ti ke të bëj zonë, ti apo më? Nga ta ku? O, një me u, që më se e pos ka gëpe këna mi, alo, po, a? Kalavan. Një njërë në zënë, ty të shtalë dhe pasarë. Kuuu. Qa shtalë dhe pasarë, mërë? Ti kjerë avizë, doj qa, shka kabrë në avë vetë atin. O, dhe ke që kyve një vogël me të knasë. Ka, shumë. O, gafë, që mërë parpamje pas ka knej. Kështë parpamje. Që që gusë të ndërruar. So, mërë normal. Qëtëve tjera që peshin i këtë ven. Për një 10 vjetë garant kejtë që kjo ka mu bo shihër. Këtë vend që përshin njëse keni po kur, do shta dhe keni po po shumica jo, edhe veç dhe ishtë të mi u tregu që... Që edhe kaloja. Që kena kaloja në një vend shumë... Let's go, pëtë, cëtë, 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 hajde të shofim gofë ku shumë e i rëndë, hajde, hajde.
Qofëm kusho ma i rand, haj ullu. Qysh ka bët tam, kur ullu ti. Haj. Kur ullu una e ka me gluturu. Oh! Haj të ullu, ullu, ullu kështu ta mam, lëshu. Me të pak. Pa të prek ti, vesh më së të tajnë, haj. A përshet qova. Prit, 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 prit një sekund. Hajt ullu, ullu, ullu. Qëta shti kur e qoj gafin me një dorë. Shikus dhe gafit këshuni. Ullu, qëta shti, që me një dorë e qoj gafin. O, që të më të turu o budol. A peshe veç me gishta. Nravet pas këtë edhe për më nuk është të me lujt. Po qartë. Po valla. Hajde shkëm të... Në ekstrem vani mirë. Të nam prizën kanë lufu që këtu i po këtu nuk e dhja kanë lufu e. Fred? Që këtu para 20 vjetë i kalzim njerëzve që... Po fort kanë dojë. Jena konë rao vetë. Okej, që tu morëm rusht ashte. Që ky boca është Oxha i Nurit dhe na ka dhënë një gojbe rush. Fal tash. Rushi ekstrem i mirë. Do thotë nëse doni me marr rush më të mirë se që tu skeni, nëse doni me marr rush që ku është do thotë kjo rrugicë se tu. Çë, çë tu. Çë kënej nal do thotë është ajo kalaja që na kon porzit, e dini na është rrugën. A dhe po rushi ke fantazi, ha kit? Gjithë syshtë të përrush, ma të mirë s'kum hongër. Qështë ta? Asën valojnë. Qështë ta thonë, ju për e provu gjithë syshtë të... Moseleni pa e provu. Ekstrame dhe shumë mirë na kanë prit. Mik prit ja u konë fantazi. Që rushe? Kuj, haja të ma. Prit. Vete ne kërë shumë. Arë vlonit. Gjelëzojnë tjerë të ashtu. Ama një co prush, një co prush. Fantazia. Pa rushin e omële paska, ekstrem fantazia. Boa. Sërë të ki? Ta shikojnë në vetën e. Ama e rritë në mu. Kërse më gjeni për jetoni? Kërse më gjeni? Kjo e ju sa demi, sa gjë sa demi. Kjo ka një... Kjo ka një... Kjo ka një... Kjo ka një... Kjo erdi në përshëndetje ta, jo në drica me video dhe tu. Që ki emre? Gent e kamë. Gent, egzofsh gent, edhe ti ko geni rush i ramjeti. A tra me së gjeni me të Adem? Gap, qaj na tu po? A gap? Nuk e di. Oj, bukur e. Ekstrem. O kit, që shoka do kët? I këtë si mbola, si telefonit ko, njët. A, që të ka ka pisa. Po, valla. Kjo ka u shkua, duha në shkit nga në. Këtë që? A bua një këse testi? Jo, jo. A zbën se. Fantazi, ej! Qësish në s'ko mujt me boaz në gëto? Edhe që kështë të ndërruar, kjo është surpriz për juve. Une sot kom vendos me bleqet, por shë... Kjo ofra surpriza për këtë video. Që dora? Edhe ëndra ime... Që du përfundon? S'ko! A keni jokne? Kemi, kemi, edhe une e pa. Fantazi e. Shumë i bukur. Dika është? Shumë. Oh, të më shtete! Ademi u knaqë. Oj, lume, Allah! Oj, sëtë! Oj,
zët. Hajtë se ndurë se gërda jem. Po, fort, ej. Alkoholi jo, është para. Hala. Tu kajtë fiksimi të ardhita me backstage. Backstage. It's my life, it's my whole never.
shun. A, gofi kam italiane se, erdhe unë se, jëmë kënë pa gjumë, edhe alia u kënë duha në shpi për që ato, vendosa marrë me alinë se, ndeshta marrë në shpi adin për shkak se, promë s'kon flejtë, jëmë kënë pa gjumë, kena thymë pa panel, ne e matë qartë, bro, ne e matë qartë se që kjo, ose thjesht, s'pe di shka me thonë, diku që kom shku më i safir, s'kam shku kërkas një festival tjetër, s'kam shku më i safir, se efte këtu, ne e matë qartë, se që kjo, s'kam përjetu kur vlaqko. Ekstrem, në ekstrem ke neje e qartë. Bravo i koftë këtë stafit, Hearthfestit, Hearthfest, Hearthfestit, se ekstrem nice ke. GG's, good game. Nuk është game, është festival bëtje, good festival, best festival ever. Ademi knej approved, nëse si jeni kanë, shkoni, normal, vitin tjetër, se di kur del që kjo video, nëse si jeni kanë si vjet, vitin tjetër, më se lini pashku se ekstrem festival nice ke. Kum shku në përplot festivale, nëse më jeni të mjek në Instagram, Instagramin e kom Ademi knej, më keni po që të qëtveri, më kanë ekstrem shumë festivale përveç, një festivali që si më konë përspjena përmeni këtu e amintash. Edhe pi ketë këtynve festivaleve që më konë si vjetë, që kjoj festivali u konë mua ka paki. Tash veç ko me bo një dush edhe pia Kristi Gjumë se... Puuu! Enca, luba babo. Kështu që bënë një like, share, subscribe, follow një Instagram, Ademi knej i dua shumë edhe... Boj, boj!